mes pretendimesh për një anshmëri e mangësinë në ekspertizën e kryer financiare, nga Telekomi i Kosovës kanë kërkuar që të lirohen nga kompenzimi i kompanisë Dardafon për shërbimet e internetit 3G dhe 4G. Përfaqësuesit ligjor të Telekomit u përballën sërish në gjykatë me ata të Dardafonit, për çka kërkuan nga gjykatësi plotësim të ekspertizës financiare. Ne kërkojmë që gjykata të trajtojë drejt dhe të ligjë rrymë dhe mos shkelim pika 5 e vendimit për të rrituar të arbitrajit, pika e cila është e lidhe me pikën 4 të kontra, kërkesa e onë, të shqinë në pas që kontestuese, të vjetësohet si pas gjykatës, me atë vendim të shtarë. Kërkesa Telekomit u hodhë poshtë. Edhe të poshtë propozimi të plëcimin në sotë. Po ma dhe si gjyqtar një pyetje të drejtë nga përsa i përket deklarimit të tina me bëhet te kreditorë, kështu që do të tregojnë shenja të qartë të anshmërisë gjyqtar. Deklarimi është li elaborimi i veprimeve procedurale të ndërmarra nga gjykata, kështu që nuk tha asgjë me relevancë. Të autorizuarit e Telekomit pretenduan se gjatë ekspertizës nuk janë kalkuluar mirë të dhënat. Sipas tyre, ekspertët e angazhuar nuk i kanë pasur të qarta detyrat që i kanë marrë përsipër. A keni bërë kalkulime të tërësishme të shumëve të detyrimeve të ndërsjella, apo një të keni marrë si të mirëqena nga marrëveshja vitit 2020? Ekspertët, në rastin e hartimit të ekspertizës e tyre, mbështeten duke i analizuar gjitha shkresat e lëndës. Qysh në seancën e parë, kemi përgjegj që ju kemi përmbajt supervizionin. Në seancën e parë, kemi përgjegj se ju kemi përmbajt supervizionin të dhëna nga gjykata. Llogarit bankare të punëtorve të Telekomit u bllokuan gjatë këtij viti për shkak të borxhit prej 5.7 milion eurove që kjo kompani kishte Dardafonit, e cila i fitoi ato nga një vendim i arbitrazhit.